Famita dashur, mirë se erdhët në Bubi TV. Ne sot do të themi një vjersh e cila titullohet Arushi dhe Akulloria. Ne dim që të gjithë miët i pëlqejnë akulloret, prandaj unë po e them këtë vjersh. Dëgjojeni. Na ish në park një ëmbëltore, kishte shurup dhe akullore, me manafera e flokbore. Oh, sa të mira, të tërë që vinin, gishtat lëpinin. Një dit, kur doli djeli, që lartë nga qeli, na shkon Arushi në ëmbëltore, e na kërkon dy akullore. Akulloren e parë, miku Arush, e përlau bashk me kaush. Akulloren tjetër, bushu plot me borë, për mamin e ka blerë, shpit vrapontja shpierë. Kjo ishte vjersha Arushi dhe Akulloria. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer, mos haroni të bëni subscribe dhe mirë pafshim!